Në parlament unë do futem ashtu si që më kanë votuar qytetarët shqiptarë. Çdo vendimi do t'jemi të hapur këtu, i cili në vend të transparencës zgjedh diktatin, unë do t'i kundërvihem me një aleancë me çdo demokrat dhe çdo shqiptar në betejë përfundimtare kundër këtij regjimi. Këtë do ta bëj edhe në kuadrin e PD-s. Por ajo çka unë mund them, mbrojtja e vërtetë, nuk kam kërkuar dhe unë kërkoj nga Partia Demokratike të mos angazhohet në këtë betejë. Jo. Partia Demokratike dhe çdo cili do tjetër, mendoj unë, ka një detyrë të kërkoj fakte, prova, dokumenta. A, ka i detyrë tjetër në mungesë të tyre të mos pranoj kur diktatin. Sepse diktati të çon të bari.